Marveshja e së shtunës në Ohër mes Albin Kurti dhe Aleksandar Vučić nuk u prit fare mirë në Beograd. Opozita sulmoi fort presidentin Vučić, ndërkohë duket se nuk kanë mbetur të kënaqur as aleatët e tij në qeveri. Donse BE e bëri të qartë se pakti do zbatohet i gjithë. Ministri i Jashtëm Ivica Dačić ka përmendur dje vijat e kuqe duke dalë disi kundër presidentit. Dačić njihet si njeriu më pro-rus në Serbi. Ai ka thënë se Serbia do të ruaj vijat e saj të kuqe dhe nuk do të negocojë interesat e saj shtetërore. Vijat tona të kuqe me të cilat nuk pajtohemi, përfshin njohje reciproke, jo njohje e Kosovës dhe as antarësimi Kosovës në Kombet e Bashkuara, tha ai. Ndërkohë, sipas analistëve serb të cituar nga Danas, Vučić me takimin e së shtunës po vulos krisjen me Moskën. Rusia nuk e donte planin franco-gjerman dhe fakti që ai e pranoi është një hap treguese po i kthen shpinën Putinit. Duke qënë se BE dhe SBA mbështesin fuqimisht procesin e normalizimit të marrëdhënieve, aftësia e Rusis për të manovruar dhe shtuar përpjekjet për destabilizim është reduktuar ndjeshëm, tha Suzana Grubjeshiç. Por Dragomir Anđelković shprehet se tani prova e Vučićit do tjetë fundi i vitit, pasi BE do të kërkoj sankcione ndaj Rusis. Vučić e di se mund t'i mashtroj votuesit për Kosovën dhe të pretendoj se nuk e një de jure, por me Rusin nuk mund të shien gjërat bardhezi, edhe paketa më e vogël e sankcioneve mbetet sankcione, thaj. Sipas tij, nuk është çudi që të ketë një marrëveshje të fshehtë me SBA-n, që çështja e Kosovës të zgjidhet para se të marrë fund konfliktin në Ukrainë. Sipas serbëve, nuk do të jetë e largë dita e krisjes së madhe mes Putin dhe Vučićit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.